Reçaku, masakra që ndryshoi rrjedhën e historisë, si sot 25 vite më parë, më 15 janar 1999, ka ndodhur masakra e Reçakut, ku forcat paramilitare serbe vranë pa paralajmërim 45 shqiptarë, burra e gratë paarmatosur në Reçak të Kosovës, mes të cilëve dhe një djalë 12 vjeçar. Masakra që mori emrin e fshatit ku kryen krimet, ndryshoi rrjedhën e historisë, u dëshmua nga misioni i OSBE-s në Kosovë, duke sjell edhe ndërhyrjen e NATO-s. Shefi i misionit të OSBE-s në atë kohë, ambasadori William Walker, vizitoi vendin e ngjarjes një ditë pas masakrës dhe u tmerua nga kufomat e masakruara. Ai I tregoi botës atë që po ndodhte në Kosovë. From what I personally saw, I do not hesitate to describe the event as a massacre. Obviously a crime very much against humanity. Some very emotional scenes were taking place up there as people discovered. Kjo masakër kundër civilve të pafajshëm shokoi botën dhe pamjet e shqiptarëve të vrarë, pushtuan mediat dhe kancelaritë e botës. Kjo ngjarje është cilësuar dhe si masakra që ndryshoi rrjedhën e historisë, pasi sytë e botës ishin kthyer drejt Kosovës. Skenat barbare të regjimit të Miloševićit nxitën reagim ndërkombëtar dhe natën nisi operacionin ushtarak për bombardimin e ish Jugosllavisë. Administrata ndërkombëtare u vendos në Kosovë dhe rruga drejt pavarësisë ishte e pakthyeshme.